Qendra Hap është një portal digjital në shërbim të fermerit. Pra, misioni i kësaj qendre është pikërisht shërbimi falas ndaj fermerit. Shërbimi të ekspertin, ku shërbimi ndaj fermerit bëhet direkt. Ai është në punët e përditshme, kontakton me problematikën, e adreson pyetjen menjëherë te qendra dhe është një perime e cila po merr shumë rëndësi. Është një kulturë perimore që i konsumohet frut rrënjori i saj dhe ka vlera shumë të rëndësishme. Së pari duhet të them disa karakteristika apo kërkesa të kësaj kulture perimore për klimën, tokën në përgjithësi. Dy mënyra të mbjelljes, ose me makinë ose me dorë. Dhe sot këtu po bëjmë mbjelljen e rrepës. Kërkon toka të freskëta, të thella, të kulluara mirë dhe të pasura në lëndë organike. Nuk përdoret pra plerimi në momentin e mbjelljes, plerimi organik. Rreshtat janë 20 cm njëra nga tjetra. Jetë ujitja në mënyrë të vazhdueshme, domethënë, pasi është një kulturë e cila e kërkon ujin në mënyrë dhe duke falenderuar për vëmendjen, duke i uruar fermerit vetëm sukses.